Ishte gjithçka që pasuronte realitetin në sallën e reanimacionit në spitalin COVID-2. Ndërkohë, do të zhvendosemi me informacionet tona në Maqedoninë e Veriut, ku ditën e sotme është nënshkruar kontrata me kompaninë kineze Sinopharm për marrjen e 200.000 dozave të vaksinës brenda muajit të shkurt. Kam në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment e mjekun Bekim Tateshi nga Maqedonia e Veriut. Përshëndetje zoti Bekim. Përshëndetje edhe për teleshikuesit tuaj. Ju falenderoj shumë që gjithmonë e gjeni kohën dhe jeni gatshëm të komunikoni në lidhje me çdo informacion që lidhet me Covidin edhe në Maqedoni. Ndërkohë, i referohemi pak zoti Tateshi pikërisht informacionit fundit për lidhjen që shteti juaj ka bërë me kompaninë kineze Sinopharm. Pse u zgjodh kompania kineze për vaksinat? Po tash nëse kthehemi pas diku 6 muaj të kaluara, diku prej tetorit, ministri i shëndetësisë premtonte që Maqedonia diku në fillim të shkurtit pra do t'i marrë vaksinat e para sipas programit që është programi ndërkombëtar nga organizata botërore e shëndetësisë pra COVAX. Mirpo siç e dini shtetet e vogla shumë e kanë vështirë t'i qasen këtij programi specifik, bile sot ministri e pranoi se ka provuar edhe jashtë këtij programi të porositë vaksina, mirpo nga firmat e mëdhaja kanë thënë se ato duhet të marrin minimum 2 milion doza. Kështu që ka pas edhe disa variante që të miren vaksina edhe nga Rusia, pra Sputnik 5, mirë po politika e Maqedonisë së Veriut, e cila është edhe antare e NATO-s, pra ka dashë të tregoj një qasje tjetër, do me thënë që vaksinat të sigurohen nga perëndimi e jo nga lindja, që ndoshta edhe është për mua gabim, mirë po për fat të mirë, neve sot e pam në aeroportin e Shkupit, pra duke pranuar një donacion me aparatet të ndryshme nga Slovakia, ministri i shëndetësisë sot e ka nënshkruar edhe marrëveshjen e parë pra për vaksina, diku rreth 200.000 doza, të cilët ai nuk tregoi pra e përsëris edhe një herë se kur do të arrijnë në Maqedoni. Ndërkohë, zoti Tateshi, Maqedonia e Veriut është vendi i cili ende nuk e ka nisur fushatën e vaksinimit, të paktën sa i takon pjesës së rajonit. Keni siguruar po ashtu dhe 800.000 doza vaksina me kompanitë e tjera Pfizer dhe COVAX, apo jo? Kur pritet në mbrin këto? Ato janë të siguruara, por problemi është kur do të arrinë në Maqedoni. Radhën e kaluar, kur u kyqa te programi juaj, ne ju tregova se diku 80.000 doza ishin edhe nga Republika e Serbisë, mirë po Maqedonia për shkak të proceseve të koklavitura në këtë agjencionin për regjistrimin e barrave, nuk arriti që ato vaksina të i fut në Maqedoni, dhe kështu Maqedonia është një ndër shtetet e vetme, mund të them, në Europë, e cila ende nuk ka vaksinuar një pacient të vetëm. Qartë, nërko, zoti Tateshi, na intereson dhe një pyetje tjetër lidhur me variantet e reja të COVID-19 në Maqedoninë e Veriut. Janë shtuar të raste, apo kemi një gjendje të stabilizuar? Janë shtuar tash, kemi diku rreth 46 raste me variantin, pra me mutacionin e Anglisë Jugore ose Britanisë Jugore, ndërsa për atë Afrikës Jugore nuk ka lajme, thanë që në Greqi është i detektuar një pacient me atë mutacion, bile ne këtu themi se ndoshta ai virus pret diku në kufi që të hyjë edhe në Maqedoni, ndërsa për këtyre 20 rasteve diku 3 raste pra ka pas ku pacienti ka ndruar jetë. Ka ndruar jetë si pasojë variantit mutacionit të ri? Po. Mutacionit të ri, por unë do t'ju them se ai virus me atë mutacion nuk ka në një pasqyrë klinike të ndryshme ose në një veti patologjike. Po. Vetëm ato që kam lexuar prej virusologëve thuan që përqyeshmëria pra shpërndarja është shumë më e shpejtë se sa të them virusi i parë. Doktor, si e kemi ndërkohë pjesën e shifrave të personave të infektuar me COVID-19 në Maqedoni? Në Shqipëri ka kaluar të 1.000. Po, këtu është për afërsisht të afrohemi diku numrit 100.000 pacientë të sëmurë. Të shëruar janë diku 84.000. Jo, po flasim për shifra ditore, të 24 orëve të fundit, doktor. Nëse keni shifra. Kemi një numër që ka rënë, po? Dhe ka tash deri në 200 pacientë në ditë, se në Maqedoninë gjatë dikendit çdo herë numrat kanë qenë më të vogla,
për shkak ndoshta të institucioneve të cilat e nuk punojnë mirë, po kemi një ironje. Kemi një ironje dhe kjo është shpresë dhënëse, mirë po mu personalisht më trembë situata e vonesës të vaksinimit të popullatës dhe unë shpresoj që Maqedonia nuk do të hyjë në një val të tretë e cila ndoshta do të ishte katastrofale, nuk du këtu të shpëndaj panik dhe frik, mirë po du të japë një mesaj autoriteteve të politikave shëndetësore që ta bëjnë maksimumin pra që Maqedonia të niste vaksinim, se ne nuk jemi këtu populate madhe, jemi diku 1.800.000 banor, ndërsa edhe një pjesë e madhe të tyre jetojnë jashtë shtetit, kështu që me një aksion dhe me një organizim të mirë, unë mendoj se mund të kryhet shumë shpejt. Dhe të arrijet ai 70% që i vaksinimit të popullatës që të asigurojmë imunitetin kolektiv ose të tufës. Le të shpresojmë shumë, doktor, si për një përmirësim të situatës qoftë në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri, pasi shifrat vërtet janë alarmante. Faleminderit shumë për informacionin. Faleminderit edhe juve.